Zbulohet helmeta ilire në Kroaci mbi 2000 vite e vjetër. Në pjesën jugore të Dalmacisë në Kroaci është gjetur një helmet ilire e ruajtur në gjendjen më të mirë. Helmeta është gjetur në një rajon shkëmbor, saktësisht në malet e Zakotaracit dhe besohet të ketë qenë aty për më shumë se 2000 vjet. Pas gërmimeve arkeologët kanë gjetur dhe armë të ndryshme të lashta dhe stoli grash. Ky zbulim është bërë nga arkeologët e Universitetit të Zagrebit në bashkëpunim me Muzeun e Dubrovnikut, që besohet se zona ku është gjetur helmeta ilire ishte përdorur për varrimin e antarëve elitar të ushtrisë. Në po të njëjtën zonë, arkeologët kanë identifikuar shumë vende të tjera të panjohura që mund të kenë mbetje arkeologjike të lashta. Thank you.